Protestat e shkurtit dhe përgatitjet për tubimin e 3 marsit për Sali Berishën janë fillimi i mbarë i revolucionit për të larguar kryeministrin Rama nga pushteti. Në mbledhjen me drejtuesit politik të Partisë Demokratike në Qarqe, Berisha foli për një revolucion paqësor, por duke filluar aplikimin më tepër të mosbindjes civile. Revolucioni paqësor nuk është vetëm revolucioni protestave paqësore, është revolucion i mosbindjes civile parazgjithash. Dhe ne duhet përgatitemi. Mosbindja civile është element thelbësor i revolucionit paqësor. Kryedemokrati kërkoi mobilizim për aksionin opozitar, por duke paralajmëruar se revolucioni është vetmja mënyrë për largimin e Ramës, pasi sipas tij me votë tashmë një gjë e tillë nuk është më e mundur. Mund ta shtojmë vetëm dukur përballë me këtë regjim. Ky regjim nuk ikën ndryshe. Në qofë se në një mendonë se këj iken me votë, personalisht nuk besoj se iken me votë. Çdo ditë të regonë se këj shtetin mafios po eshtron gjithnjë më shumë makineri mafios elektorale.